Okay, tani dua ftoj dy mysafir shumë të lezetshëm, të cilët kanë një dashuri shumë të madhe për njëri tjetrin, por edhe ndrojnë një pasion të përbashkët. Janë motër e vlla, e duan muzikën të dy, nuk di cili e do më shumë njëri tjetrin, por nuk e di edhe se nga e kanë trashëguar këtë talentin për muzikën. I ftoj këtu bashkë me mua Jon dhe Tringa Lekaj. Shëndetje me përhirë të tretë. Tash më zyrtari është para publikut. Hajde urnoni. Faleminderit. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Joni dhe Tringa. Cili e më i madh? Joni. Për nga mosha. Joni. Joni. Po. A je pra ti ai vllau tradicional i madhi që kontrollon motrën, i thotë jo kështu, mos ashtu. Po, mbaz të provojësh çka kom kalu, domethënën, ëh. Apo duhet me pyet Tringën, ma mirë. Ja, Tringa ka njerë, jo ka njerë, por shumicën e kuas më pyet mu, se shka me bo se kom kalu, dhe më thoni për do rrugë ma here, që kjo tash për i kalon, adin, edhe për që ata po më pyet. Tash okay. Ma mirë. Do më thonë, nuk është që ti ke thonë a herë jo, thjesht të besën, duke di që e më i madhe dhe po, të lenë ty me i bo disa po, sitja. Ka dhe për kritika gjithmonë. Është po, jo, edhe ndyshime. Ok, ku ti keni ngjua më tepër nga karakteri familje? Për nga karakteri më i më thonë momit. Që është të njëjtë? Njëjtë. Qka keni të ndryshëm, nëse jeni shumë për afërt me karakter, qka keni diçka që ju dalon kështu të thelpsisht? Valoj, unë më i më thonë që jam se s'pe lënë Tringën me folë pak. Që e lënë folë. Unë dërishtë ashtë të tonë, a jeti a i vla, o kjo s'nallet. Tringa. Nështë ta, kjo është pak ma i urt, unë dominoj pak ma... Dominon? Hajde, domino edhe këtu në intervjist, edhe në Kongën, se kemi me dëgju edhe, kemi me dëgju edhe të këndu. Kujt i keni ngjan nga aspekti muzikor, nga kjo pasioni, edhe talenti, se ndo njëherë nuk mjafton vesh pasioni, cilin e kam unë, vesh pasionin, kaq. E kena në gjoa Bobit, e kena Bobin që e mirët me muzikë, është Bobi këngëtor, ma shumë le të vazhdojnë e Jonit, kalëza. Po, talentin e kemi trashëgu prej Bobit, edhe mendoj që i kemi ndjek shumë mirë rrugën edhe hapat e ti që ka kaluaj në kohën e vetë, edhe besoj që do të kaluajmë shumë mirë, dhe më thonë, rrugën e tina, se ajna i ka tregu, sikur aj që mi ka tregu mu, ta shumë nja tregoj Tringës, edhe në vazhdim kështu. Cili këndoni më bukur? Joni. Duhet mundohem në atë zhondrin tonë, dhe më thonë që kemi me jepë matë mirën për vetës. Pra, kur po thua në atë zhondrin tonë, po më lemën në kuptu që nuk jeni bashkë të njëjtë në pëlqimin, ose ndërshëta përzgjede në zhondrit që e keni vendusë. Po, kisha thonë për një arsye, sepse unë jam ma shumë i fokusu në përshamull të darës më ato të mbramet të rinore e kështu. E Tringa është në fillimin e karrierës që dash për momentin edhe njëherë ja ka njësë me do baloda, me do adin pak ma letë, kështu atër dhe në momentin e shpërthimit. Ma letë baloda, të në kom dëgju që janë mas fështiri me u këndu. Ja, ja. Se sa këto populore, të atri nga përmirësona. Ja, pak ma zërë është ke pesa populore, kështu. Amo njëherë ma letësisht, kom fillu me baloda, edhe të morë mësime për Jonit. Për marë krejtë mësimet për Jonit, okej, për shë që keni shumë lidhjen e ngushtë kështu me njëni tjetërin. Ju jeni shumë, keni shumë njerë që ju duan njërën që shë interpretoni, që i shfaqni edhe në përjetët sociale, për posa atyre që kanë mundësin me ju dëgju edhe live, sigurisht. Për që i jeni shumë me interpretimin e kongëve të ndryshme. A keni bo ndo një bashkë, në një krejmë kështu autorial, vetëm ju të dyrë? Po, që tash e kemi një projekt bashkë me Tringën, do më thonë për hirtë, por kemi vendosë me bu një bashkëpunim bashkë. E te për hajtë. Edhe shpresoj që shumë shpejt këtë javë do të publikuim. E kemi bu me Tringën, kemi fillu me një cover, kemi incizu edhe një kong tjetër, do më thonë që e kemi bashkë, do më thonë një kong tonë dhe në tre. Edhe po besoj që kanë me pelqy njerëzit shumë mirë, për ndrysh është baladë. Okej, mirë shumë. Kur pritet për me po? E të shtunden, po, publikohet konga, edhe shpresoj që mjë pëlqy të gjithve. Okej, urojmë shumë që t'ju pëlqej. Tash më jeni ndo, po mduket pak nga vendbanimi, e kam fjallë. Njoni ka ardhë në Prishtinë me jetu, Tringa vazhdan t'jetoj në Deçana, po? Apo shkon Deçan tash në fundjovë, apo... Po, ju mungon njëri tjetëri në këtë periudën e... Po, në mungon njëri tjetëri edhe për shkak të angazhime që i ka më në e këtu në Prishtinë, për shamull, pe i mbramjeve se
pe nev, po mbjerë ma rol, më shku, po apet si të kom një kot lirë, me njëherë shkoj e vizitoj familia mosht, gjava shajt. Ok, për çka të kritikon më shumë të Joni? Zakonisht, Joni tash ka kalu në ato periudhat që i din tanat, e ves për çdo sen, e natyrisht për muzik, për nëj sen tjetër, s'po dit ashtë sakt, amo sen i por që e ves çdo sen për muzik. Kom të gjusht që ka gjasht kritik josh për i muzikës, ju veç të ndës, për në përgjithsi. A të mërzitin dhe njerë mënyra, se që shta thot, se ga njëherë edhe kur i thu t'i kuj e gabim, du t'me zhjithë dhe formën pak që shpi thonë. Jo, më bënë me vazhdu edhe ma fort, me punu. Minot. Po. Për në gjushë, jom kritik shumë i madhë. Jom kritik shumë i madhë, se kom qef zakonisht kur t'punujmë diçka, ose me punu mirë, ose mos me punu hish. Dhe me thonë, puna është punë, du t'me respektu, kemi ven për hajgore, kemi ven për medale, për tjera sene, po kur është koha me punu, du t'me punu edhe... A je edhe autokritik? Po. Po. Ose mirë ose hish, për ndryshe... Ose mirë ose hish, ja thu edhe vetës, kështu. Okej. Në këtë pjesën që është Joni, me qenë se edhe pak më përpara mirët me muzikën, i bje që po fiton ma tepër se sa tringa nga angazhimet që ka. Sa po e ndihmon tringën nga aspekti financiarë që ndoshta të investoj edhe më tepër në muzikë, apo i keni të ndara këto? Jo, nuk është që i kemi të ndara. Mu për shembull shtymjen, njerë më fillim, faktikisht më ka e familja, se unë ja kom njësë ma herët si tringa. Dhe më thonë babi e mami, më fillim i kam pagu edhe mu projektet e qaj kom bo kongët e tjera. Po tash nuk e kemi për shembull problem si babi, mami, si une për mi pagu tringës vesh kjo me tregu vetën, me tregu kapacitetin e vetë edhe me jetë matë mirën për vetës. A janë të knaqme pagesat që miren për dosma, a hengje familjore? Po, mëj me thonë është fillimi njëherë, adin për shembull edhe për mu, sa ja kemi nisë, unë jam pjesë e dosma, mëj me thonë që një 4 vjetë, adin, edhe sa ja kemi nisë, deri sa të kopëm edhe pak, atër të shku të nalë, po... Tani bujmë 20.000, që ta është e kena veta? Ajo, më pak. Më pak. Pse nuk e, pse kam problem këngëtarët me i tregu shmimet fikse? Kur dilë shpre emisionit, unë me me tirë, me thonë jam një klient, du me tirë me knu, dhe ti s'ki qarë pa e tregu shmimin. Po, unë ta tregoj shmimin, po për shembul, nuk është diçka që mund është dikush, për shembul e ka 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, ka këngëtar, që peqesin e rritët sociale dhe 15.000 që po paguen, nuk është problem diçka ajo, po se cili e ka atë privatësine vetë, dhe me thonë, që nuk ka qef në për rritët sociale ose në për media me shpërndo qmimin e vetë. Okej, në rritët sociale i kemi milionat me views, me klikime, e ju i keni këto miliona në sidomos në TikTok, sa shumë shikime, sa shumë pëlqimet njerëzve, në bile edhe sa shumë emra vojza Shqipërin. A keni lona, a keni lona june në emën të nëj vojzës pa të nuk Lerona, që se ki vo. Lerona në përfnu, po, në TikTok, për momentin që tash po menoj, që është një trend që e kom kriju në vetë, e kom parë asisht më ka lezë një video, më ka shkru dikush, më ka thonë që a bën me e knu një emër, edhe kom qitë, edhe mi murë 500.000 shikime, edhe mu dok, wow, kështu thash, hajtë të provoj edhe një, mi murë 1.000.000. A vesh shkoj të urita, jo, edhe qdo video që publikojsha, i merke 1.000.000 shikime. Kjesora, më duket, më shumë të i kishpo. Po, gati 2.000.000 shikimi ka marë, po, mirë, ti këtu... A tja them qatë rekord sorës, hajtë një emën tjetër, qëfar e do? Hajde, që e febujnë a Blironën. Hajde. Oj, Blerona, oj, lokum, lokumi me ara, o, lokumi me ara, o... E qka ka qika nat ma hal, o ti e ma e para, o ti e ma e para, o... Falim dire, të kjo më goja. Falim dire. Okej, më tha që edhe konga e rejtë dhe dalë të shtunën, Tringa na foli shumë pak, po sa e lirë me Jonin që të flasësh edhe për te i muzikës, ndoshta mua betet që nuk ka të regoni prederve, po që i fol me Jonin, në ato sekretet të juja si modre vla. Jo, më shumë e lirë, edhe Joni është shumë i kuptushëm në çdo aspekt, edhe më bënë mu muni edhe ma e lirëshme kur foli me ta. Okej, unë po du më ju dëgju zanin të dyve, ashtu që është edhe kam pas mundësi njerëzit në përjetët sociale mi u pak, kështu që kemi që aty gati një vend për juve, edhe ju besoj e një gati që të na interpretoni një kongë cilën të doni jo. Po, kemi atë nërësi, okej. Unë po ju përsil, Jonin edhe Tringën të këndi tjetër atje.
për të na këndu këngën Urdhno, vazhdo lirisht. E më pas, do të kthehem me diçka tjetër, po t'i dëgjojmë këta dy zëra që janë fantastik, Joni dhe Tringa. Sa gëzohëm unë, kur vjen nata, se do të të ndëroj, por frigohëm unë, kur vjen dita, se s'di ku të kërkoj. Kujt në vëndin tim, mi thua gjëhën, më kështratin tim, son të endan. Kusht të përqafon, ti pu dy syt, a mëndon për mua ti, o a ke shpirt. Kujt në vëndin ti, mi thua gjëhën, më kështratin ti, son të enda. Kusht të përqafon, ti pu dy syt, a mëndon për mua ti, a ke shpirt. Joni dhe Tringa shumë, edhe që ishit, edhe që na interpretuat këtë këngë. Tani jam gati për t'ju treguar një material tjetër, të cilin në fakt